Nderuar zonja kryetare e seancës, nderuar kolegë, duke ju uruar në këtë fillim legislature punë të mbarë dhe me kratë leta, dëshiroj të kthej përgjigje një kolegut ton deputet, i cili ka ngritur problemin e mbarimit mandatit të Komisionit Pavarur të Kualifikimit, si një nga organet kryesore të procesit vetingut. Si do të vazhdoj, thot, procesi i vetingut, kur dihet se mandati i Komisionit Pavarur të Kualifikimit po shkon drejt fundit. Si që theksua edhe në fjallën e kryeministrit, në paraqitjen e programit qeveris Rama 3, reforma në drejtësi dhe konsolidimi i sistemit të ri të drejtësisë Shqipëri do të vazhdoj edhe për gjatë kësaj legislature të jetë në top listën e prioriteteve të qeverisë Rama 3. Po është e vërtet, mandati i organeve të vetingut është mandat kushtetus. Kushtetuta ka përcaktuar qartë që për tre organet e vetingut, Komisionin e Pavarur të Kualifikimit, Komisionerin Publik dhe Kolegjin e Posaçëm të Apelimit, që janë tre organet e vetingut, mandati i dytë parave, pra i Komisionit Pavarur të Kualifikimit dhe i Komisionerit Publik, është 5 vjetë nga dita e ushtrimit funksioneve, ndërsa Kolegji i Posaçëm i Apelimit, si instancë e dytë, në kushtetutë është përcaktuar që e ka në fatin 9 vjetë. Referuar momentit kur Komisioni Pavarur i Kualifikimit dhe Komisioneri Publik kanë filluar ushtrimin e funksioneve të tyre kushtetuse dhe ligjore, mandati i tyre mbaron me 17 qeshorë të vitit 2022. Janë 801 subjekte në total për të rivlerësuar, ecuria e drejtanishme e procesit vetingut është e tillë, janë 431 subjekte të vetuara dhe mbeten në proces 370 subjekte. Për të garantuar vijushmërinë e këtij procesi, si dhe për të ruajtur standardet e arritura kushtetuese dhe ligjore, tashmë të certifikuara jo vetëm nga eksperienca e grumbulluar nga organet e vetingut, por edhe të konfirmuara me vendimet e gjykatës së Strasburgut, ne mendojmë dhe jemi në komunikim të vazhdueshëm edhe me bashk autorët tanë të reformës drejtësi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, që ky proces të përfundohet nga organet e vetingut. E thënë më qartë, ne do të kërkojmë edhe konsensusin e opozitës, që mandati i Komisionit Pavarur të Kualifikimit dhe i komisionerëve publik të zgjatet deri në përfundim të procesit të vetingut, pra deri në vetimin e plot të gjitha subjekteve të shortuara për t'u nënshtruar procesit të rivlerësimit kalimtar të gjyqtarëve dhe të prokurorëve në Republikën e Shqipërisë. E thash në fillim të fjalës time, ky është mandat kushtetues dhe sigurisht zgjatja e mandatit kërkon ndërhyrje në kushtetut. Ne nuk i kemi në fakt votat e nevojshme për të ndërhyrë në kushtetut, për ta zgjatur mandatin e Komisionit Pavarur të Kualifikimit dhe të Komisionerit Publik, por do të kërkojmë mirëkuptimin edhe konsensusin sin e opozitës, sepse për ne mbarimi me sukses i procesit vetingut, si një nga shtyllat kryesore të reformës në sistemin e drejtësisë, është garanci për të patur një sistem drejtësie të konsolituar dhe të drejtë në Shqipëri. Kjo është përgjigja për pyetjen. Shumë faleminderit. Faleminderit zoti Manja.